Normalisht që Turqia, si që thamë dhe në fillim, Turqia dhe Maroko, a Turqia prisnin shumë më shumë, se ka lojtar realisht, i ka shumë cilësor, i ka shumë mirë, që lozën në ekipe Championship. Por që ta shohim në qytet tjera, Cilat ekipe që janë potencialisht për të shkuar larg? Urdhro? Cilat ekipe shikon që janë kanë potencialin dhe stofin për të shkuar shumë larg? Nuk e di pse, po unë besoj te Turqia. Se janë dhe ekipe të tjera që s'kanë. Unë besoj te Turqia në perceptimin e përgjithshëm. Turqia besoj, Brazili ta shohim. Brazili ta shohim. Po te Turqia realisht ta shohim se si do shkoj, por besoj se do patjetër. Profe, gjitha për të parë janë këto profe, po. Po, jo Brazili. Po që Brazili Nisë lojtarëve, sulmin, gjitha këto, mendon se do të ketë një ndryshim Turqia me përballje që do të ketë në vijim? Turqia, siç e thanë dhe kolegët, Turqia ka dhe presionin, si nga tifozoria, ndikojnë dhe media tani, rrjetet sociale, edhe normalisht e merr pak me hovë. Edhe pastaj del surpriza në fund që Australia e mund 2-0. Por që te Turqia mendoj që do Ky presion është shumë ndryshe. Apo jo, Klajvo?